Duhet për mendimin tim par presionit që duhet të shtrohet dhe jo që media vetë të autodisciplinohet dhe të regulohet. Media është si është një produkt, si në Hollandë, është vend mercantilist, ose amerikanët, në qoftë se produkti sjell reklam, media do të tregtojë. I takon shoqërisë vetë që të krijojë pra një kontramodel. A që zotë e rejuar në këtë emision, nuk e njërë, parë se kam parë Shqipëri, kam 20 ditë në kësho parë si në emision të tjilë, por nuk duhet e rejuar për ashtu që këtë emision të bë një loj vehikuli, një loj sistemi, një loj instrumenti për të transmituar ide që sot nuk mund të jenë në politikisht të drejta, që është për shumë seksizmi, shpesh në të loj emisionesh, gjithmonë roli themër, se që një themër që është, ose jo me shumë shkollë, gjithmonë në nështruar, do gjesh rrallë themër që kanë shkollë, që kanë janë kuadrë të data, se me shkëtë janë gjithmonë macho, të pavesnik, pra në 2003 këto lloj idejash janë shumë retrograd, pas në përëndim, dhe Shqipëri të kjo duhet të luftuar, po që të disiplinosh është pak e vështirë, a duhet të kuar po për të shpytja, mendoj se po, sot në përëndim që kemë shumë popullin rusë sot që nuk reagon, që nuk revoltohet, që nuk që këko më të për mbrojtje për shtarët e të gjithë, që mos shkojtë luft, gjithë kushtjeve e sot e gjithë popullin rusë që kuam para gjithë përshekulli popullin gjerman, që popullin gjikohet, por pastaj ka dhe një kriter, sa e rizikshëm është këtë fenomen, që të rikoni në ekranës, nuk kam Shqipëri si kam parë, ka njerës që në bidhen, si janë të preku nuk dhe nga një epizod, nëse nuk kryon trazira në rendi publik, është diçka fëminore, diçka naive, më kujtojnë kohën e regjimit, asaj kohëj nga kinemat dilin gratë, duke që anë se e filmi Shami Kuqja, nuk dhe në me të jush ka njerës e ka njohë të të epokë. Besoj të gjithë. Po, do më dhe është njëzit të shuve kanë. Po, i ka konde njëherë një kundra modeli. Kemi fëmi, unë kam fëmi, mundohë që fëmi e fëmi, ti them që kjo nuk është gjemë mirë, nuk është gjemë barë, gjithka e tufrën, gjithka e përpërstirë. I ka konde dhe njëherë celullës familjare, kjo të kryoj një kundra modeli dhe mos të bjerë pra viktime e këtyre modeleve që japin ekranet televizive. Së mund të nëmë të qka më të e bërë.